Të ndëruar miq, e kemi paralajmëruar që në fillim të emisionit se do të flasim për sezonin vjeshtor të Teatrit Kombëtar të Kosovës, për shfaqjet të cilat do të jepen gjatë muajit shtator dhe më konkretisht do të flasim për shfaqjen e parë, e cila do të jepet në ditën e hënë, më 2 shtator dhe kështu do të fillojë edhe sezoni i ri në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Bëhet fjalë për një shfaqje e cila është dhënë premierë në 17 dhjetor, nëse nuk gabohem, në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Destur Blasfemia ëmbël është shfaqja me regji të Zana Hoxha Krasnicit, e cila ka qenë një shfaqje shumë e veçantë që ka tërhequr në Teatrin Kombëtar të Kosovës shumë publik. Zana, mirëmëngjesi dhe mirë se ke ardhë. Janë bërë gati një vit që nga premiera. Gati, po. Dhe do të kemi një reprizë e cila do të jetë mjaft e rëndësishme në një kohë po kështu të rëndësishme. Do të jepet në 2 shtator dhe do të fillojë sezoni vjeshtor i Teatrit Kombëtar të Kosovës. Po, pra hapim sezonin vjeshtës 2019-2020 me reprizat e radhës. Shfaqja Destur ka pas tashmë një numër të reprizave shumë të suksesshme me përplot publik, me një interesim të jashtëzakonshëm të publikut që dvitash është shfaqje nga, jo vetëm nga Prishtina, po nga shumë treva mrenda dhe jashtë Kosovës. Dhe po vazhdojmë me trupen shumë të entuziazmum, ne kishim edhe disa prova më herët, këto ditë që të shohim se ku jemi, në çfarë gjendje kemi shfaqjen. Shfaqja është në mjaft mire përgatitun, dhe do të thoja që me zipopresim edhe trupa dhe unë me zipopres që ta rikthejmë shfaqjen me një frym të cilën, si që ta ti, një frym shumë të veçantë të shfaqjes, e cila promovon paqe, dashuri, tolerancë, dhe shpresoj që do t'ju gjindet njerëzve në këto ditë, kur e shohim se gjithçka sillet rreth politikës dhe zgjedhjeve të reja, le të vinë, le të ikin pakës në teatër, shpirtnisht, mentalisht dhe të t'i dorëzohen magjisë të teatrit. Në një intervistë të cilën e kemi realizuar para premierës së shfaqjes, kur në periudhën ku mbaheshin provat, më pa të thënë se qëllimi juaj është që kjo shfaqje të komunikojë me zemrat e njerëzve. A ja keni arritur qëllimin? Definitivisht po. Spari, kjo shfaqje ka komunikuar me zemrën time dhe me zemrat aktorëve dhe aktoreve. Kemi njerëz nga publiku që nga kanë shkru dhe që kanë orë me po gjithë dhe reprisë. Do të thotë, kemi njerë që kanë orë me po mbi 2 herë, mbi 3 herë shfaqen, edhe shpresoj që kjo është një indikator shumë i rëndësishëm i asoj se si shfaqe ka prej zemrat e njerëzve. Është një shfaqe që të mbush me dashuri, të inspiron për me qenë person më i mirë, na inspiron për me gjithë si që të trumi, gjeje atë që është pasqyra jote. Ne inspiron me gjithë pasqyrën tonë tek njerëzit e tjerë. Dhe për mua është realizimi një ëndër që më kam pas kamotshme për të realizu një vepër e cila flet për historinë e Rumit dhe Shemsit të Tabrizit. E cila vjen për herë të parë në skenën e Teatrit Kombëtar të Kosovës. Një histori e cila në vjen në një mënyrë mjaft të veçantë, është vallëzimi rrotullues, ajo që e karakterizon këtë shfaqje. Dhe më intereson të di për aktorët, e di që kanë punuar shumë, kanë angazhuar edhe koreograf në mënyrë që aktorët të mësojnë ato lëvizje të Shelerve, nëse nuk gaboj. Dervishëve, po. Si kanë pritë ata dhe cilat kanë qenë sfidat kryesore me cilat janë ballafaqur? Në rolet kryesore janë Qun Lajqi dhe Shkelzen Veseli, të dy natyrisht aktor të njohur, natyrisht Quni dihet është një prej aktorëve më të mirë të gjallë të historisë, të teatrit dhe kinematografisë kosovare. Xheni është një aktor i ri, mirë po jashtëzakonisht i talentuar. Ishte një kënaqësi për mua që në dy rolet kryesore të kem dy, do të thoja, mjeshtra të tillë të artit të skenës. Kam punu me koreografin Robert Nuha, me kompozitorin Mimli Filmendi, me kostumografën dhe skenografën shumë të talentuar Juliana Vojkova nga Bulgaria. Kam punu me 16 aktorë, kam pas përkrahje të jashtëzakonshme nga trupa teknike e Teatrit Kombëtar. Dhe është një nga ato përvojat e rralla në Kosovë, ku si regjisore dhe si dramaturge, sepse teksti është i shkruar nga shkrimtari i nderuar Musa Ramadani, një pjesë nga Elif Shafak,
Unë kam bërë dramaturgjinë e këtyre dy pjesëve dhe prandaj quhet Destur edhe Blasfemi i ëmbël sepse merr pjesë nga të dyjat. Për mua ka qenë një privilegj i jashtëzakonshëm të punoj një shfaqje të tillë, e cila edhe është pasqyra asaj çka unë besoj, por edhe të njëjtën kohë kam pas një ekip që e ka dorë shfaqjen nga fillimi dhe është përkushtuar shumë që kjo shfaqje të përcjellë pikërisht këtë frymën e dashurisë që unë përmenda më vonë, edhe që ju e përmendëm pak, Mari Kujtut. Zana, për që aktorët të cilët ndoshta nuk kanë shumë njohuri për vallëzimin rrotullues, për temat të cilat të trajtohen në shfaqje, ju keni bërë dhe një vizitë në një teqe në Gjakovë me stadion dhe në mënyrë që ata të kenë sa më shumë të mishrohen me këtë çfarë edhe trajton shfaqja. Po, kemi bërë një vizitë në teqen e cila është edhe një teqe që jam unë e lidhë me personalisht, duke qenë se gjyshi e mëstër gjyshi nga ona mamit kanë qenë shelerë dhe dërvesh, dhe kur u ktheva në këtë teqe, fakt, ishte shumë emocionuese sepse mësova edhe një pjesë të historisë familjes time, që unë se kësha ditë ma herët, se gjenë nota tretës e katërt e asaj të rije, edhe po të anderin që të marrë pjesë bashkë me një pjesë të trupës në një ceremoni, në të cilën përveç zdiqrave, u këndu edhe një kong që Shemsi i ja ka këndu Rumit, ishte një pjesë shumë inspiruese. Në persishtën e vjetër, natyrisht ne se kuptum tekstin, një po morëm interpretimin, përkthimin, edhe bashkë me aktorët edhe me trupën u mishnum një farë mënyrë me frymën e sufizmit, sepse sufizmi përsjell një frymë të islamit e cila promovon dashurinë dhe paqen dhe tolerancën. Është një frymë shumë pacifiste dhe ne mundu që pikërisht këtë frymë ta promovojmë edhe përmes shfaqjes, po për te religionit, shfaqja ka vlera të larta artistike në vetvete dhe kemi pa që e shpjegon një mënyrë pak më ndryshe edhe vlerat njerëzore, por edhe fuqinë që ka që kanë vargjët e Rumit, inspirimin e Rumit që ka buru prej Shemsit, por edhe si shtatë edhe jo semen ose valën dërveshve fëturus që ka ardhë dhe njët në botë si valja dërveshve fëturues, njët në botë si një trashëgimi e Rumit, por në fakt ka ardhë si një bashkëpunim i Shemsit të Tabrisit, një inspirim i Shemsit për Rumin, sepse si që i thotë Shemsi Rumit, ti do të njerë si zëri dashuris. Njerëzit nuk do të njofin si predikus, po do të njofin si zëri dashuris për mes poezive që do t'i lësh. Dhe kjo gjithka ka ndodhur në shekullin e 13, ku edhe në shfaqje trajtohet interpretimi i ndryshëm i fesë dhe i dashurisë dhe konflikte që ngriten mes intelektit akademik dhe menqurisë të pastër. Është një, do shta izolim të quaj kështu, i këtyre dyve, dikurat 20 e diqka ditë, mund në rëfeni pak më shumë për këtë histori, për këtë histori të cilën edhe do të mund të shohin shikuesit në teatr në shfaqjen Destur Blasfemi i ëmbël. Rumi ka kalu një pjesë në një moment të caktuar të jetës vetë, ka kalu një pjesë duke i kërku universit, duke i kërku Zotit që të takoj mjeshtrin e ti. Sepse prej vogël është rritë në frymën e mjeshtrave të mdhej. Kur ka ecë Rumi me mjeshtrin e ti, mjeshtri ka ecë për para, Rumi ka ecë prapa, dhe njerëzit kanë thonë shikoni detin se si po e ndjek oqeani. Dhe të të Rumi prej vogël është konsideru oqean. Dhe duke kërku mjeshtrin e ti, kërkon nga mjeshtrat në vendet të ndryshme të botës, që ta gjej një njëri tilë, që mund tjetë mjeshtri i Rumit, edhe pse pas moshës 20 vjeqare. Në Shemsi në ndërkohë ishte një dërvesh endacak, një dërvesh i cili nuk
kur nuk u sistemu në një vend, një person që dëshironte, një erudit, një person që dëshironte të mësonte përmes përvojave të tij jetësore, për dallim prej rumit që mësonte nga librat, nga përvojat jetësore të njerëzve të tjerë, Shemsi dëshironte të përjetonte ato. Dhe Shemsi gjithashtu kërkonte një person të tillë. Një mjeshtër në Bagdad e bën të mundshme që Shemsi të shkojë dhe të prezantohet para rumit. Mirë po, Shemsi e shenjë një parafytyrim që nëse shkon mu taku me rumin, ai për këtë duhet të këmbej kokën e tij, pra duhet të shkëmbej jetën me këtë takim. Ai me gjitha të vendosë të shkoj dhe në Konja ndryshon jetën e rumit, mirë po kjo ngjall shumë zemrim, ngjall edhe paknaci, ngjall konflikte të ndryshme, të cilat pastaj e bëjnë që jeta e Shemsit pra të ndryshoj dhe duhet të mbaraj. Unë nuk dua të them më shumë, sepse dua njerëzit të zbulojnë dhe pse po e shoh që zbulova një pjesë të madhe. Mirë po, i lutem të gjithë që po na shikojnë, të gjitha gratë dhe burrat që kanë nevojë për pak dashni, ose për shumë dashni, të vinë në shfaqje, të hanën dhe të martën, janë dy reprizat e shtatorit, dhe të përjetojnë magjinë që jep teatri, magjinë dhe përjetimin unik që mund ta kenë vetëm persona që janë të pa shfaqjen. Pra, persona tjerë që kanë pa shfaqjen më herë dhe kanë pas një përjetim unik. Tash këtë grupi që do të vije të hanën dhe të martën, grupet do të kenë përjetimin e tyre unik. Që ju një mirë pres. Zana, sa ka qenë sfiduese që gjithë këtë histori, gjithë këtë rrëfim, gjithë këtë dashuri, gjithë këtë konflikt të paraqisni në një shfaqe teatrale. Besoj që plus aspekti fetar e ka bërë edhe më të ndjeshme dhe më shumë përgjegjësi për ju dhe për gjithë ekipin. Natyrisht, po unë nuk kam dashur të bëj shfaqje fetare. Do thotë për mua është historia e Rumit edhe Shemsit për te është një histori e dashurisë, dashurisë që inspiron njerëz për më bë mirë, ha? Edhe nuk mund të them që s'ka qenë sfiduese, sepse kam punuar në një kohë me profesorin tim Fadil Hysa, ai punonte një paralelisht një projekt tjetër në teatrun, punoi një desturin për Ables Miambël. Gjithashtu kam bo vetë dramatizimin e të dyja teksteve, sepse ka pas dramaturg që s'kan dash me punu, pikrish për shkak të aspektit fetar janë frigu, mos aspekti fetar do të mbizotroj, dhe kam bo vetë dramatizimin, edhe shumë njerës kur kanë arme pash faqen nuk kanë ditë me dalu cila pjesë është e kujtë, që është shumë e vështirë të bëhet. Mirë po, për te këtyre, unë kam pas fatin e madhë që të punoj me një ekip që e kam zgjedh vetë. Edhe them fatin e madhë se kjo duhet jetë për çdo projekt, për jo gjithmonë. Kështu që jam shumë e lumtur që kam punu me atë ekip, me njerëzit që kanë qenë pjesë e ekipës së shfaqjes. E kam punu me shumë dashni, me shumë përkushtim, me shumë pasion, edhe kjo është vërtet. Ka reflektu, po të gjithë e kemi pas pasionin e njëjtë. Është një nga ato shfaqje të rolla ku tër ekipa ka të njëjtin synim, që shfaqja të dele mirë, për te paraqitjeve personale. Pra ka pas shumë solidaritet, një prim shumë të mirë dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Sa ka qenë e vështirë për ekipën e shfaqjes, për aktorët dhe aktoret të cilat kanë qenë pjesë e kësaj shfaqje, që ato rrotullimet që i bëjnë shumë të veçanta, të mos kenë ndonjë moment edhe kënë do një mara mendja, për diçka, sepse është një mjeshtri e veçantë të bërë. Absolutisht, po, është një mjeshtri edhe, si që kemi mësu, Sema, në fakt, në Kosovë bët nga shumë pak teqe, dhe miret një leje veçantë nga mjeshtrit në Konja, pra dush mu certifiku për me bo Semën. Ka qenë një proces sfidus, mirë po me koreografin Robertin, prej fillimit kemi përgjith një trup të aktorve të cilet kanë qenë vetëm të dedikum vetëm për Semën, ose për pjesë koreografike të shfaqjes. Dhe kemi marrë aktorë që kanë shkatësi të veçanta, të valzimit,
për të qenë në gjendje për t'i përballu këto, sepse është një pjesë shumë e bukur e shfaqjes dhe si që të edhe ti, shumë e vështirë, ka mundësi me pas marramendje, mirë po, ja kemi dalë dhe i tash, ka qenë gjithë gjendje, Riko. Unë kam pas kënësi që t'jem edhe në proba, kur i keni mbajtë dhe kam pas që të gjithë ekipe e kanë bërë këtë me shumë përkushtim dhe nuk kanë pas ndo një moment kur edhe kanë hezituar të bënë këtë. Me gjithat, zana jemi në minutat e fundit të bisedës tonë edhe të programit mëngjesit në përgjithësi. Nëse ke diçka për më shtu për planet të tua në vazhdim, apo edhe për shfaqen, di që ke shumë plane, që ofë lartë polisin, por me gjithat, nëse ka mundësi shkurtimisht të përgjithë. Po, është interes, mas pari du me të falendru shumë nga zama që ke përcel punën time, gazetari parë që ka qenë prezent në prova, sepse edhe unë kom dashë që njës të njësh i dhe ju t'jeni dërtë parë që ti meni pamit ekskluzive të provave dhe të shfaqes. Unë do të filloj falimdejt juve, unë do të filloj të hanën e teatrin e Gjakovës, në shfaqen shumë zhumë për asgjë nga William Shakespeare. Është një shfaqe e cila gjithashtu kërkon një përkushtim të madhë, një numër të madhë të aktorve, një punë shumë të madhe. Mirë po, me shumë knatësi po këthejmë Gjakovë, sepse ka marrë mallin të punoj në vendlinjen time, të punoj me trupen atje dhe jam e gatshme që të vazhdoj me të punoj me shfaqe të cilat janë të një kalibri të caktuar profesionist, sepse nuk jam regjisore re, jam regjisore tashmë cila ka një përvoj, një bagazh dhe konsideroj që nuk mund të kthehem më prapa me projekte më të vogla të cilat nuk paraqesin më edhe pikpamjet edhe bindjet e mia. Ju përmendet Art Police, organizata që unë e drejtoj, që më mundson që gjithmonë të jem autentike, të jem një regjisore e cila punon për çështje, adreson çështje të ndryshme sociale dhe këtë frym që unë e kam edhe si artiste por edhe si aktiviste unë vazhdoj ta përcjelli kudo në teatr që më thrasin. Kështu që e shpresoj që me shumë zhurmë për asgjë të bëj një shfaqje e cila do të paraqes një komedi pas një kohë gjatë e cila do të inspiroj gjithashtu dhe do të jetë një shfaqje që do të mbaj për vetë, do të bëj për vetë dhe do të mbaj publikun e interesuar në Gjakovë. Dhe po shpresoj që në momentin kur t'jeni me afër premierës, kur të keni apruar gjitha provat dhe ne të jemi atje dhe të gjirojmë edhe provat. Faleminderit, me shumë kënaqësi. Shumë faleminderit, me shumë kënaqësi, ju mirpres dhe mirpres të gjithë personat që jam të interesun të përcjellim punën time që ta bëj një gjatë të tjerë. Kur planifikon të jepni premierën, Gjakov? Shpresoj në fund të tetorit, sepse në nëntor do t'jem Kenya dhe mandej do t'filloj një projekt tjetër. Zana, nuk është si kur shfaqa që thotë shumë zhurmë për asgjë. Kjo bën zhurmë, po për shumë qka. Faleminderit shumë dhe suksese.